Vedi 1.000.000 de euro. Po e co vinë se ata kam thonë, po të flasin për violinën unë e ti, na e cë mua bedi mirë 18.000 vjetë. Ama, po të filloj mu përbal me dy mentalitetet ndryshme, me dy idet ndryshme, me dy mendimet ndryshme, me dy reagimet ndryshme, atëherë do kemi edhe i qik rritëm në mënyrën se si e shumë. Ama, po të jemi gjithë Mos me bëhë si mua betë me pak fjallë. Flasim se si ndërtohen frigoriferat. A dhe rrim, a fytë dhe dera, a sa bjo, pa, pa, ke drejt. Më shumë se prisja që do isha ka qenë lidur me vesën dhe artën. Kush? Si një fshafari ashtë. Je lidur me këtën dyja? Pa. Shiko, atë të dyja janë vajzë shumë të mira. Mira. Punëtore, korrekte, qeta, shkompleksume, nuk kanë probleme. Pa. Shë që me ata dyja mund të shkoj mirë gjithë kush. Janë shumë, shumë, shumë të mira. Nuk... Surprizja. Me Rozën e dija që të shkëta kërcej një fjën nga jashtë. E vinim, pa. Edhe me ty se prisa që mund ta shdo kem antipati për Julin. Për ka? Unë jam shumë i paraqykum, Rike, si e vetëm ti. Shumë njerëz më kanë thonë, jam i paraqykum. Në momentin që bin kontakt me mua, pastaj thonë, jam se ndin për mendje madhe, siç më thonë. Po, po, po. Ja shoj kam unë atë. Jo, unë kam pa dhe këtë që kshu je. Që vije bëje shaka, bëje dy batuta i ke që shërjeme në... Por, një gjë duke të se tha vini shka shumë njëtë që shkojnë mirë me njëre tjetën. Mirë me njëgjës. Njëgjës, sa. Si e lëri? A shtë edhe kjo tjetra. Që unë shofë këtu për shemën që... Shumë mirë. Sile mirë me ty me një loj fasade. Po, po, po. Që thot me rujt vetën se jena para kamrave, para... Tu e kisha gjitha të... Mos e prish, mos e bëj... Sa mirë shkojnë me njëre tjetërin. Ore, lele, unë pranej nuk... është shumë me gjithë, sepse unë cilë e mirë se du me të... Dhe më dhënë se më... Se jam vetja që du ta më të bëjtë. Dhe ti. Po, jam vetja pra se më pëlqenë. Nuk shtirëm do të më thënë... Edhe kur të kam i natë nga mërëndë, je i mirë, je e këshu se... E shofë, dhe më dhënë që... Ka njerë që nuk ta përtojnë komplimentin edhe kur të kam i natë. E kuptëm? Kja është... Ja, është shtirëja. Është shtirëja, është fasad Sa më kanë thanë mu, bo zemra, u sa super që ke bo sotë. Konkretisht, kjo personi që po tregoja, kjo më gjesë dhe. Unë, ty syzete, kam syzete mija. Pa i kja ty si për bra? Jo, bra, nuk ishim. Rike, konkretisht personi që pyta, që thash ka ardhë me dhe qëllim. A i të shimë gjatë bisedës, më thotë, unë kam respekt për ty, jam rritë me ty, jesh... Je shumë këshu, je shumë ashtu, je shumë këshu. Bëndë ca komplimenta që nuk pretë, mas i ore mora me thonë për ti që e ke i keqi, që e ke këshu, që e ke... Nuk e... Thuj që se shkoret me vetë. Kështë që nuk e di cila është e vërteta këshu. Se në që ose unë menoj që kjo është i mirë, është këshu, është... Kur du me ja thonë fjallë në keqi, e menoj 2-3 herë. E kaloj dhe i herë pa ja thonë se... Pra me përthejmë që ka një... Shumë politikane, këpëton, nuk më duen mu këto politikan lëqet. Do studiarim, do shofim. Ja, shikoj, studioj. O, si me merin, o jull. Mund të kena bëj 4 orësh. Në shala. Olsi me Jush. E olsi me Mirin. Duhet të ketë shku të 12-ta, 12-11 e gjysë. Po, a? Olsi me Mirin. Shiko është shtria jema, e sa gjigande është. Gjysh dhe me nerva atje pas prajnë. Po, po, shumë me nerva. Se? Ma gjerni të më fusin bananen.
Po ku është Sadati? Që më toa që e kapi. O zemë. O da është me dhëmë shumë. E vajgjina si do botë kur të shofi. Po që e kapi, që a fani që e vërë. Që a keni bërë, ma? Jo, jo, po a tha për atë që... Jo, s'ka lidhë, jo, ma ishte për humor ajo, ishte një tjetë gjithë. Lirë jam me banane me lisin, ishim boti gardët. Sot është dita jote, po i thashim. Edhe lisi dhe unë zonjë, jepi për... Ajo rritë dhe i vetëm, amti, amti. O gazi. Ma shumë e bukurë.